Një natë me shumë emocione po na prit, edhe shtëpia vetë se po shkon të humbush, po pa humbur kohë po e njoftojmë edhe banorën e tretë e cila do bëhet pjesë e kësaj shtëpisë. Është një vajzë infermiere, e cila ka për ndër me qenë pjesë e një formatit tillë, atë shumë sa nuk e ka lajmëru askën nga familia që po vjen, dhe është e dedikuar për ta çuar deri në fund këtë eksperiencë, kështu që po e shohim se kush është në klipin e saj prezantues dhe kthehemi prapë në studio. Jam Albiona Sherifi dhe jam 25 vjeçare. Profesioni jem është infermiere, por para pak kohësh kam punuar si agjente e tireve në call center, por për shkak të pjesëmarrjes sime në It's My Home kam vendosur të pauzoj. Vim nga fshati Malishev në komunën e Gjilanit dhe banoj po ashtu në Malishev. Betia ime më fort mendoj se është vetbesimi. Jo, nuk mendoj se do dashurohem, sepse kam shumë të vështirë dhe kam ardhur për tjera qëllime. Dëshira ime është që edhe pas këtij projekti, më jepet mundësia edhe për një projekt tjetër të rrallë, sepse dëshira ime është të bëhem moderatore. Atëherë e pam edhe klipin prezantues të banorës së tretë, kështu që e presim me një duart rukitje shumë të madhe në skenë, Albionën! Albiona, mirë se erdhe, mundesh me ullë? Po duke shumë shumë bukur. Me mikrofon të luta. Okay. Albiona, apo ki emocione se në klip ke shumë e sigurt që do jesh fitusja. Po Lutem edhe... Lutem edhe mu këthi pak me të pa edhe publiku. Ashtë. Emocionet. Emocionet. Po, po une kumë thënë që kumë ardhë për me fitu, edhe halo vazhdoj me thënë, edhe i shala kumë dal fituse. Okej, okay. Albiona, na e dim që ti ke ardhë pa i tregu kërkujt. A ki dishka mi të thonë familjarve tu cilë të po të shikojnë, po shpresoj që po të shikojnë. Çfarë mesazhi ke për ta para se me hy? Kisha dashur më pari më thon fal që kum hiq ashtu pa dëshirën e tyne. Po shpresoj që në fund kanë më kanë krenar për mua edhe kum më mundu me dhënë më të mirën prej vetes. Okej, okay, Albiona. Ne jemi të sigurt që ata kanë më qenë kuptushëm për këtë ëndër që ti e ki, edhe mundohu me u tregu vetë vetja dhe mundohu me qenë e sigurt ashtu si edhe në klipin tënë prezentus dhe jo me sigur që kemi au marrë zamën jo veç aty në po krejt publikot. Falënderit shumë. Ante, edhe cilat jonë komentet të tua për Albionën? Albiona po ashtu më ka bë përshtypje për edukatën edhe mirësjelljen që e ka tregu gjatë këtyre ditëve që e kam taku në për televizion duke xhiru klipin, duke bë testet me psikologet. Është një vajzë me një edukatë të bukur, të kultivuar nga një familje shqiptare e cila si duke sonte ka përjetu një befasi që për mu është informatë e re që familja e Albionës nuk e din që ajo do të jetë pjesë, megjithatë unë respektoj shumë kur dikush e ka një ëndër, edhe ndjek atë ëndër. Familjes i tham mos u shqetësoni, është këtu me neve, edhe nuk kam e pas asnjë telashe, keni rrit një fëmijë të mirë, edhe keni më qenë shumë shpejt krenar me Albionën. Mendi po.
pres për teje me na tregu atë vajzën e guximshme që na ki tregu në audicione. Kështu që më kam bëjt veç me të uru shumë suksese edhe e ki nderin me u bo pjesë e shpisë, it's my home, kështu që po e presim edhe po e shojmë edhe Albionën e cila po bëhet pjesë e shpisë, kështu që lidhemi me shpinë për me po. Albion a unis me njëherë për dhomën e gjumet, po Albion po më dëgjarë... Te kreveti me njëherë! Me njëherë te kreveti! Do është me njëherë mu prezentu pak edhe me... Jo, po e hu pa rrugën! Nuk i faj se shpia është shumë e madhe. Po sot... Edhe pse në është të në kam e ditu këtë e bukën, po besë që më rana hupin. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se qeta. Juvi. A je mirë që shje? Albiona. Aza e mirë. Shje? Mirë. Si je? O, zot. Ka nevoj t'i tregoj shpin? Juve. Regjia. Nuk ka nevoj me tregu një herë shpin, pasi që ka ardhë kua me prezentu edhe banorin e 4 të shtëpisë It's My Home. Por, fillimisht po e mbyllim lidhje me shpinë.